Mirëmbrëma të nderuar shikues, mirë se erdhët në emisionin Këndë Vështrim. Sot me mua në studio është zoti Tritan Shehu. Dhe Shehu, mirë se erdhët në studio. Mirëmbrëma. Dhe Shehu, doja të nisem me një aktualitet të ditëve të fundit. Është janë prezantuar emrat e kabinetit të ardhshëm qeveritar. Cili është komenti juaj lidhi me to? Jo, unë e ndoqa dhe me vëmendje kompozimin e qeverisë së re të majtë shqiptare, qoftë nga ana strukturale, qoftë nga ana e përbërjes së saj njerëzore realisht. Duhet të përqendrohem në elementet strukturale të saj. Elementet njerëzore janë tjetër problem, pasaj që lidhen me kapacitetet që Partia Socialiste apo Lëvizja Socialiste për Integrim disponojnë, të cilat për mendimin tim janë të limituara në tërësinë e tyre. Por sidoqoftë, impresioni i parë që un kam për strukturën e kësaj qeverie është që shkon në kundër linjë, shkon në kundër korrent me atë që realisht janë nevojat e vendit, mundësitë e vendit, por shkon në kundër korrent dhe me atë që po ndodh dhe që po realizohet sot në vendet fqinjë të neve, ku gjithmonë më tepër kërkohet që qeveritë e reja të formuara në këtë moment, në këtë çast, në këtë periudhë që një krizë ekonomike akoma vazhdon të jetë fuqishme në hapësirën evropiane dhe veçanërisht në vendet përreth nesh, kërkohet pra që struktura qeveritare të jetë sa më e vogël, sa më pak e kushtueshme, që shpenzimet administrative të reduktohen në mënyrë e para njërë që të ketë një kursim real të ardhshëm dhe këto të hidhen për të tjera investime që lidhen direkt me jetën e qytetarit, me cilësinë e jetës së qytetarit. Mendoni që është një strukturë e fryrë. Dhe e dyta, pretendë me imazhin dhe mesazhin e asaj që shteti, qeveria mendon të kushtojë kurse në këto momente krize. Po, është e vërtetë. Ai është aty. Struktura e qeverisë që ipet sot është një strukturë e fryrë. Është një strukturë e cila mbi ndesh edhe me direktivat e Fondit Monetar Ndërkombëtar për shpenzimet administrative. Po shikojmë çfarë ndodhi në këto vite në Shqipëri, që nga viti 2005 deri më sot me të dy qeveritë Berisha. Një tendencë e qartë për reduktimin e qeverive, ajo shpreha që ka thënë zoti Berisha, qeveri ndjet, një mesazh i qartë që i jepet qytetarëve që politika shqiptare është vendosur të mos shpenzojë shumë për administratën, por të hedhë këto investime në investime kapitale që lidhen me të rrugë, ujësjellsa, investime, ndihmë për investime private, shkolla, spitale, pra në element që lidhen me jetën qytetare, janë preshma në qytetari, dhe atë administrat të reduktuar e cila doli nga qeveri tona, ta bëjmë më eficiente. Pra të realizoj detyrat dhe objektivat e një administrate duke shkurtuar numrin e administratës. Ne kemi një fenomen tjetër. Po të shohim me kujdes, ka shkurtuar numrin e zëvendës ministrave. Ma ndikon kjo? Shiko, numri i zëvendës ministrave, shiko, zëvendës ministrave janë një person, për mua nuk është se rëndojnë shumë zëvendës ministrat në qeveri. Me këtë rast unë nuk dua të mbroj një shtim disa herë të pajsikueshëm të zëvendës ministrave në qeveri tona, realisht. Por ajo që shton peshë në një administratë qeveritare janë strukturat qeveritare, qeverisë, ministri, të cilat fillojnë që nga lart deri poshtë në një strukturë kapilare dhe në teren poshtë. Dhe në këtë momente, të shtosh me një përqinje kaq të lartë për bërjen e qeverisë, struktura qeveritare për mua nuk ka sens, është kundërsens. Është kundërsens, është nuk është produktive, dhe nuk është se një shtim i numrit ministrive apo numrit të ministrave do të përmirësoj punën administratës. Për kundërsi, u mendoj se punën administratës përmirësoj duke bënë eficiencë administratën që është. Më shumë, këtu kjo duket, pa dyshim, si një mënyrë për të krijuar hapësira reciproke për njëri tjetërin e qeveri kolegët politikanë të majtë, për të kënaqur pjesë ndryshme të koalicionit të tyre, duke bërë në të mënyrë që taksa paguesi shqiptar të paguajnë më shumë më tepër për këtë kënaqësi që krijohet një grupi të vogël njerëzish. Janë 6 gra në qeveri, si duket ky hap? Pozitive. Kjo është pozitive. Kjo është pozitive, absolutisht kjo është pozitive dhe konsej pozitive, paktën e rritjes së numrit të grave. Shpresoj që të jetë real dhe jo fiktiv. Pra, sepse realisht unë personalisht si Tritan, unë nuk e kam menduar asnjëherë që numri
i grave bën që të shtohet kontributi i grave dhe edhe përgjegjësia e grave. Unë nuk jam për nuk kam qenë asnjëherë për mënyra të zgjidhura në mënyra mekanike. Pra, duhet të përmirësojmë pjesëmarrjen e gruas. Hajde shtojmë numrin e grave në këtu ose di. Nuk e di, unë për veten time gjithmonë kam konsideruar këto elemente jo shumë rentabël. Jeni më shumë për aspektet cilësore. Jam më shumë për aspektet, gjithsesi kush bën veten vet, ecën vet. Dhe unë nuk mendoj që gruaja shqiptare në Shqipëri është e marginuar nga jeta aktive, sociale, politike, pavarësisht nga numrat që mund të jenë. Sot ke sektor të tërë të aktivitetit shqiptar, arsimi, shëndetësia, dhe shumë sektor të tjerë që dominohen nga gratë. Do të thotë kjo. Pra, nuk është se gjërat bëhen në mënyrë mekanike. Unë nuk jam, them drejtën, për ato lëvizjet feministe që i llogarisin gjërat me statistika. Unë jam për një pjesëmarrje reale, natyrale, efektive dhe gjithsesi të ketë atë pozicion në bazë të asaj që mund të japi në një shoqëri aq më shumë në nivel egal. Megjithatë, e theksojë pozitive. Unë një pjesë atyre zonjave njoh personalisht, kam mendim personal të mirë, të drejtën. Megjithatë, kjo nuk është çështje çështës. Për mua problemi është se kjo qeveri hyn me dy handikape të mëdha në fushën e saj, në lojën e saj qeverisë. Së pari, hyn për mendimin tim me premtime gjigande, me premtime irrealiste të cilat bëre gjatë fushës elektorale. Premtime të cilat unë e bindu që s'mund t'i mbaj dhe nuk mund të realizoj. Dhe po duket që tashi. Që kërkon t'i largoj premtimet, t'i bëj t'i haroj njerëzit premtimet, për shumë më të marrë shëndetësinë. Një ndërto ishte edhe premtimi për një ministri emigracioni, por nuk kemi gjë konkrete, do të thonë. Një ndërto në radhë parë ishin premtimet për shpërshëm sistemin shëndetësor falas. Dhe të tjera absurditete të tjera që s'mundohen. Gjë që kanë filluar t'i lënë, të bëjnë që njerëzit t'i harrojnë. Së dyti, për kujdese për pjesën ndryshme, si që për emigrantët për shembull, që edhe kjo është lënë më njëan. Pra, u bën shumë premtime. U bën premtime irrealiste, ndërsa ne i qëndruam premtime realiste. Ne bëm ato premtime të cilat menduam që mund të realizojmë. Kolegët socialistë dhe të majtë bën premtime të sollën qiejt në tokë. Pra, ky është problemi i madh. Ata tash do të ballafaqohen me mosrealizimin e premtimeve të tyre. Dhe së dyti, unë mendoj se qeveria në tërësi është e trukuar pikërisht për të fshehur mungesën e realizimit të mundësisë realizuar premtimet dhe për të krijuar pastaj imazhe sikur po realizojnë premtimet. Marr një shembull vetëm. Ke një ministri atje, që quhet Ministria e Mirëqenies. Nuk e kam hesur. Hasu të term as në asnjë vend tjetër evropian. Çfarë kuptoj me Ministria e Mirëqenies? Asgjë. Për mua më shumë është një term futurist, një term surrealist që hidhet në një hipet një dikasteri vetëm për të krijuar përshtypjen se ku po luftohet për miqenin e njerëzve. Domethënë, pra, është një term i cili nuk është në fundit. Termi dhe elementi që definon një ministri duhet të shprehë dhe detyrat e asaj ministrie. Çfarë shpreh ministria e do të diçka që mbetet për të parë. No. Pra, unë më them që ky është perceptimi im. Koha do t'rregoj. Duke quajtur Ministria e Mirëqenies, unë mendoj që Zoti Rama dhe Partia Socialiste realisht krijojnë një perceptim tjetër për atë ministri të papërcaktuar qartësisht. Pra kërkohen të luhet me të tilla fraza dhe për të maskuar në tërësi mungesën e realizimit të premtimeve. Së dyti, mungon Ministria e Turizmit. Unë nuk e pash fjalën turizëm gjikundi. Shqipëria, një nga potencialet e saj më të mëdha ekonomike, e ka nga turizmi. Turizmi është një nga të ardhmet tona më të mëdha. Pra, mungon një definim, padyshim që fshihet diku midis ministrive. Por ama mungon një definim i qartë i turizmit si një objektiv madhor i zhvillimit ekonomik, social të vendit. Për mua ka të tilla probleme dhe tira lojne që lidhen pikërisht nga kjo thash, nga ajo që ata e ndjejnë që nuk realizojnë të premtimet, dhe pasaj përpiqen të kamuflojnë në përmjet të emrave, në përmjet të mënyrave të transmitimit të gjërave, këtë pafuqi të tyre, dhe nga tjetër padyshim e përsis prapt, ështimi mjaft i madh i numrit të ministrive pa i shpenzimeve të cilat vijnë nga xhepi qytetarëve shqiptar. Kjo është e vërtetë asaj qeverie dhe kjo unë mendoj vjen nga që ajo, që unë do ta përcaktoj me dy fjalë, që duhet të thënë qartësisht që ne, si qendër djathtë, kemi përballë nesh një kundërshtat të dobët.
kemi një kundërshtar shumë të dobët. Dhe kjo duhet na bëj që aksionet politike tona të jenë të qarta, të forta, të jenë goditse në kuptimin demokratik të fjalës, alternative pikërisht për të qartësuar qartë qytetar shqiptar për të dobësitë mëdhaje që ka koalicioni i majtë. Sepse për mua forca e një koalicioni, forca e një koalicioni qeverisës nuk varet te numri i vend i numrat që kanë parlament. A është njëra anë, është ana më pak e rëndësishme. Po është ana formale e mbajtjes së qeverisë, kurse forca e vërtetë e një koalicioni varet në dy elementë. Varet në kapacitetet e tij për shtyrë para vendin, gjë që mungon, dhe së dyti varet nga kapacitetet që ka për të realizuar premtimet që ka dhënë para elektoratit gjatë zgjedhjeve, gjë e cila realisht është një dizastër e plotë. Nëse u kalemi një pikë tjetër. Partia Demokratike tashmë ka kryetarin e saj. Cili është besimi juaj për zotin Basha? Partia Demokratike mbas humbjes së qeshorit realizoi një proces zgjedhor të brendshëm të saj, të bazuar kësaj radhe ndryshe nga herët e tjera, mbi konceptin një antar, një votë, e realizoi duke hedhur një risi në politikën shqiptare, duke hedhur një novitet në politikën shqiptare, e realizoi padyshim edhe kushte urgjence, sepse nuk kishte një proces i para caktuar që para 6 muaj o para një viti, ishte një proces i jashtradës që u bë. Tashmë Partia Demokratike ka kryetarin e saj, do t'i Basha zgjedh kryetarin e Partisë Demokratike. Unë kam të gjithë konsideratën time. A ishte ndeshme gara për Partisë Demokratike? Gasha ishte reale, ishte një garë midis dy konkurrentëve të fortë, absolutisht të fortë, të dy figurat të rëndësishme të Partisë Demokratike. Fitoi zoti Basha, njëri do fitonte realisht, është normale kjo, ka një garë kur gjithmonë. Unë mendoj se tash është momenti, ky është një kapitull tashmë i mbyllur. Unë mendoj se tash është momenti që gjithë ne si demokrat ti bashkojmë të gjitha kapacitetet tona në luftën politike në luftën politike ndaj koalicionit të majtë qeverisë. Në fakt ka pasur edhe zëra ndryshe brenda Partisë Demokratike. Kam fjalë për në kryetarin e Partisë Demokratike zotin Asel Pastozi. Partia Demokratike është një parti e konsideroj jo të ndershëm. Partia Demokratike është një parti demokratike. Absolutisht, dhe tu shprehet pikërisht thelbi demokratik i Partisë Demokratike. Të gjithë kanë të drejtë të kenë mendimet e tyre. Unë mendoj se tashmë është momenti që të gjithë së bashku duhet të koncentrojmë të gjitha energjitë dhe forcat tona pikërisht për luftën politike që kemi ndaj koalicionit të majtë qeverisës, duke qenë të bindur dhe të qartë që koalicioni i majtë qeverisës është një koalicion i dobët, shumë i dobët, i cili shumë shpejt do të humbi terren në elektoratin shqiptar, për ato arsyet që thash pak më lart. Pra, unë mendoj se kjo është tashmë momenti që duhet të koncentrojmë forcat tona. Ndërkaq, padyshim, ne duhet të vazhdojmë me analizën e humbjes së 23 qershorit për zgjedhje konkluzionet. Duhet të vazhdojmë me element ristrukturimi, rikompaksimi të strukturave të Partisë Demokratike. Nuk kemi as edhe një urim nga ana nga pala tjetër, zoti Ullkashi. Nuk e kam ndjekur me kaq hollësi këtë gjë dhe nuk e di dhe duhet të evitoj të bëj këtë pronësime. Por unë jam i bindur se Partia Demokratike do të jetë së bashku, e bashkuar, të gjithë së bashku në këtë luftë të re politike që kemi. Do mendoj se këtu duhet të ndërthurim dy elementë rësishëm, trashëgimin e madhe, pasurin gjigande që Partia Demokratike ka dhe ka arritur që nga dhjetori 90-s, potencialin e madhe, gjigande që ka ajo, qoftë në mendim, qoftë në njerëz, qoftë në struktura, qoftë në militant, qoftë në intelektual, që ka që nga dhjetori 90-s, një kombinim të këtit potenciali, me risit, me vizionet e reja, të lidhura këto me situatën e re të krijuar, me realitetet e reja që kemi sot, kur Partia Demokratike është në opozitë dhe kur realisht do të bëjë një luftë opozitare të përputhshme me kushtet reale që kemi sot. Pra, vetëm ky kombinim i këtyre dy elementëve të rëndësishëm, unë mendoj do jetë garancia e madhe e që Shqipëria shumë shpejt të ndryshojë balancat politike të saj në favorin tonë përsëri. A mendoni se zoti Basha i ka potencialet për eliminuar përçarjet, për të bashkuar edhe ato zëra ndryshe brenda Partisë Demokratike? Shiko, unë mendoj që zoti Basha i ka të gjitha potencialet, të gjitha mundësitë dhe aftësitë për që në lartësinë e sfidave të reja që Partia Demokratike do ketë në periudhat që vijnë, dhe duhet të jemi realist në një gjë, unë duhet të jem shumë realist që periudhat më të vështira vijnë tashti. Të jemi shumë të qartë. Dhe për përballimin e tyre periudhave
kërkohet pikrisht ky vizion gjithë bashkus, gjithë përfshirës, kërkohet pikrisht mobilizimi gjithë kapaciteteve tona, pa dyshim, duke i adaptuar në kushet e reja reale në cilat është vendi tashmë, mbas humbjeve tonës të zgjedhjeve 26-shorit. Dhe më ndoj Zoti Basha i ka gjithë kapacitetet për të punë, por Zoti Basha nuk mund t'i bëj vetëm të gjitha këto element t'i realizoj, unë e mbindu që Zoti Basha do mbështetet të potencialit e mdhaja dhe kapacitetet e mdhaja njërzore që ka Partia Demokratike dhe ne të gjithë do da mbështesim atë në këtë rrugë zhvillimi të ri tashmë të Partisë Demokratike. Një ndër kritikat nga pala e tjetër, e kam fjalën për Zotin Uldashi, ndaj Zotit Basha ka qenë se Basha nuk është pjesë e parlamentit. Shiko, unë... A e pengon kjo gjë, domethënë, për të bërë atë që quhet debati politik? Shiko, unë nuk ndaj Partinë Demokratike në palë. Partia Demokratike nuk ka një rrë palë dhe palë tjetër, Partia Demokratike është një e tëra. Ne jemi gjithë bashkë. Pra unë nuk e shof të ndarë në palë dhe nuk e konsideroj në palë, dhe unë mendoj se ky element mediatik i ndarë të palë është një element i si nuk shkon realisht me realitetin e Partisë Demokratike. Unë thash që Zoti Basha, së bashku me potencialit që ka Partia Demokratike, do të arritë të zgjidhë problemet, vështirësitë e luftës politike që PD-ja do të bëjë dhe po bën me koalicionin e majtë në Shqipëri, pikërisht për të kthyer besimin e plotë të elektoratit shqiptar te Partia Demokratike, sepse e meritojmë këtë gjë. Unë nuk dua të komentoj më shumë të pikëse, për mua ky është thashë, thashë pak përpara është tashmë një kapitull i mbyllur. Duhet shikojmë përpara, duhet të koncentrojmë gjithë energjitë tona, forcat tona, potencialet tona në luftën politike me të majtën që është në pushtet, dhe që e theksoj përsëri, e theksoj përsëri, përsëri. Është një majtë një koalicion shumë i dobët, realisht shumë i dobët, për ato dy momente të mëdha që thash. E para, nga pavësia dhe pamundësia për të realizuar ato premtime gjigande që dha gjatë fushës elektorale, dhe nga mungesa e thellë e kapaciteteve që ka për të shtyrë përpara zhvillimin e vendit në kanë dur. A mendoni se Basha do i fitojë zgjedhjet e vitit 2015? Që juve mendoni për zgjedhjet e vitit 2015, unë them se në politikë nuk mendoj atë kështu. Janë betejat e parë. Unë them se betejat do ketë shumë dhe përpara 2015-ës politike. Rësi ka që ne të bëjmë që elektorati shqiptar të ndërgjegjësohet për atë që u mashtrua gjatë fushës elektorale nga koalicioni i majtë. Elektorati shqiptar duhet kuptoj qartësisht që gaboi me votën e tij në zgjedhjet e 23-qershorit. Në momentin që elektorati shqiptar ndërgjegjësohet për të gjë, unë mendoj se betejat politike pastaj shtohen ndryshe dhe sfidat politike shtohen ndryshe. Kështu që unë nuk dua të vë afate kohore për mundësinë e ndryshimit balancës politike shqiptare as në 2015, as më parë dhe as më mbrapa. Është një proces që ta ndjekim me vullnet, me forcë, me vizion të gjithë së bashku. Mendoni që mund të jetë edhe më përpara? Asnjëri nuk e di në njëherë se çfarë mund të sjellin zhvillimet politike të një vendi. Është e paparashikueshme sot të mendosh se çdo ket në 2015, se si do jetë situata politike në 2015 dhe ku si do jetë mundësitë politike në 2015. Ndonjëherë gjërat vijnë dhe ndryshojnë shumë shpejt nga çfarë parashikojnë mendjet politike të çdo vendi, vetëm në Shqipëri. Sa që ndryshon mendon se është koalicione i asum? Për mua është koalicion krizisi pa qëndrueshëm, unë e thash. Shumë i dobët, shumë fragil. Absolutisht, unë e thash. Edhe pak përpara, e tregon që nga formimi i qeverisë krijon një strukturë artificiale qeverisë pikrisht për të mbajtur koalicionin në bazë të ndarjes së posteve. Kjo tregon dobësi, sepse ka dobësi në ide, ka dobësi në principe, ka dobësi në vizione, ka dobësi në qëllime. Qëllimet kthehen në qëllime pragmatiste, jo në qëllime të mëdha të zhvillimit të vendit. Pra, çfarë formimi i qeverisë e jep me jep të imazh, këtë mesazh të qartë të dobësisë koalicionit në mënyrën e kompozimit të tij. Pastaj vinte elementet e tjera që thash përpara tek mos realizimi i premtimeve, të mungesa e vizioneve. E por se pra, sa mendoni se e mirëqenies, nuk ka asnjë vizion. Mjafton një gjë e tillë që tregon që qartësisht të largon nga vizionet. Qose në Shqipëri kemi do të kemi ministri mirëqenie, ai kjo tregon që Shqipëria sot ka një zhvillim shumë të madh ekonomik. Ne do të mendojmë për miqen e lartë njerëzve, jo për papunësinë, jo për përkajnë sociale, jo për bërë një qenë. Pra është i kontradikt e thellë me atë që ka akuzuar
studirava pak për para, me mënyrë si kompozon qeveris. Ju folë për mos mbajtjen e premtimeve. Do shta duhet një afat kohor për ta parë. Kush me ndonë se është afati? Absolutisht, nuk kam asgjë kundër sa gjë. Por ku shëja që sot janë të tila, ku shofën sot për shëmbëll që pak në 6 muaj, duha në për reformën shenësore pak për para. Ato ide që hodhën, ta shikë dhjetë më njanë, harohen, ato përbën një nga themelet e premtimet për isoriste. Thonë do t'ju erëzëm 2017-ën. Po 2017-ën ka zhjetë tjera. 2017-ën ka zhjetë tjera. Dilet e programin 2017-2021. Shtjetër gjithë 2017-ën. Reformat e mdhaja nuk bëhen në fund periudës elektorale. Reformat e mdhaja bëhen dhe përfundojnë strukturimin e tyre së maksimumi bëhen 2 vjeçari parë. Duke koncentruar aktivitet puna e madhe 6 muaj që parë qeverisjes. Dhe pasaj, periudha tjetër është kolaudim. Atë 6 muaj mendon se janë mjaftueshme. Unë mendoj se brenda 6 muaj do duket gjithçka. Absolutisht. Unë më bindem për të gjithë. Prandaj, për shembull kam kërkuar debat televiziv me ministrin e arshëm të qeverisjes. Zotin Beqja, domethënë. Zotin Beqja, mbra dje mora vesh të punë dhe i uroj punë të mbarë, absolutisht. Mbas 6 muaj që ai do jetë ministër. Pikërisht. Ndoshta do e kemi të ftuar këto studio që. Pse jo, kudo që të jetë. Unë jam i hapur sepse realisht unë jam i bindur që ata që ato që ata thanë për sistemin shënsor janë absolutisht spekulime, mungesë idesh dhe kundërsens me atë që ka nevojë realisht sistemi shënsor shqiptar për të zhvilluar dhe për të përmirësuar nga problemet e mëdha që ka sot. Se unë të falenderoj që kisha të natë. Falenderoj juve. Të nderuar të shikues, ky ishte konversim për sot. Ishim bashkë me Zotin Tritan Shehu, bashkë mirupafshim në misione të tjera.